Ai quhet Gjovalin Ndreca dhe jeton në Lezhë. Në fakt ka një veçantë shumë të bukur sepse u bie 7 veglave muzikore dhe karriera e tij e ka nisur në moshën 12 vjeçare. Sot përmjet Skype-it do ta kemi zotin Ndreca, do një javë mirëseardhëm. Përshëndetje. Përshëndetje. Më pëlqen shumë kjo piktur, le të themi, sepse dukeni si një piktur me veglat muzikore, edhe I veshur me jelekun popullor. Faleminderit shumë, zoti Gjovalin, që jeni sonte me ne. Gjithashtu dhe juve, faleminderit për emisionin, ju përgëzoj, urime, sukseset keni gjithë jetën tuaj, në karrierën tuaj, punës. Ju falenderoj. Atëherë do flasim pak për historinë tuaj shumë të veçantë. Ju në fakt I vini me 7 veglave muzikore. Do më thoni cilat janë këto fillimisht? Po, unë vin nga asambli popullor Puka, jam nga gomësishja Pukës, I veshur me petkun e asamblit popullor Puka në ndërtimin artistit popullit në ushiti, ndërim dhe respekt për gjithë Pukjan, ku të qëndodhen. Përshëndes gjithashtu dhe Lezhën tonë, respekt dhe mirënjohje për gjithë intelektualët e Lezhës dhe për popullin e Lezhës për 20 vite nuk kanë qenë të ndarë vetëm bashku me mua, më kanë urur dhe më kanë dhënë poraja më të mëdha në aktivitetet ku kam zhvilluar me ansamblin qytetëria Lezhë. Tani do më tregoni cilat janë këto instrumente. Instrumentet po. I keni edhe aty që mund t'i shohim, po. Fill, bilbil po fill. Mhm. Fill. I keni bërë vet? Po, vet. Gjitha vet. Ja, është një bilbil I kvajnë në dron. Mhm. Me dron. Po, e shohim. Po. Ja, bilbil I dos, ki qëtë fill, bilbil dohet, ki bërë oktav poshtë. Aha. Oktav do poshtë dhe do sipër. Po. Kjo është bilbili dos. Kjo është bilbili pikelin do që lunë oktavë nëllë, sipër. Lunë oktavë do nëllë. Kjo është zamare vogël. Lunë rolin e zamares me ti pipa. Po, onë për me përdojrë, ma ashtu a kam majtë me një pipë. Kjo është zamare. Tjetër? Ti është emetimi I zogut. Mund të dëgjojmë pak? Pa. Shumë e bukur. Kjo qëtë zamare e bame me kalam, si mas të rëshukimi, si në kalinan të partë tonë. E dëgjojmë dhe këtë? Pa. Kjo është qëtë zamarën e kjo, po emiton cullin. Po? Cullin e zonëse veriut të kuksit, peshkopist, maqedonist. E më rështë do t'i bika I fermentandet. Ta digjojmë dhe pak këtë, sepse kështu mësojmë edhe tinguit. Interesante. Kemi tjera? Thank you.
Shumë bukur, shumë bukur, shumë faleminderit. Do vazhdoni apo mund të t'ju drejtoj ndonjë pyetje? Pasoni me pyetjet. Faleminderit shumë. Atëherë, do doja të dija pak a shumë si nisi gjithë ky pasion në fakt, pasi ju i bëni vetë edhe nga fillimi, çdo instrument, nuk i keni të blera. Si nisi ky pasion dhe si e pritën familjarët? E, mund, falenderoj Zotin që rridhi nga një familje të përnderuar, edhe mu i kam trashëgimi nga gjyshin prodhimi dekak. Po? Zambarja, bilbili, i ban që në matë po, i ban kalami, që të kalami. Edhe, unë kam vazhdo me në mrapa, që kam vazhdo që nga marë artisti popit në ushiti, që nga bankat e shkollës, në shkollën të dëshara këmësishe, nga shumë punë, atje më ka dhënë zanatin. Zoti Gjovalin, gjithë jetën këtë profesion keni ushtruar, apo keni bërë dhe punë të tjera? One kam punu për lojës policijet, në 78-tën jam nga shumë punë. Po kam pas të fatin matë malin, që kam qenë artist i linën, i pasënum mas përklojit artit dhe kulturës, edhe më kanë patëzer lijet isa herë që më aktivizu me Palatën e Kulturës në nëhimin e në ushqitit dhe të ati asaj kohët si ka qenë. Edhe jam aktivizu disa herë në gjitha festivalet këmëtare, marë këmëtare të rrethi të ushqitit dhe dhe jashtë abdheu që kanë marë pjesë asandit popullor buka, unë kam qenë pjesëtari i asandit popullor buka. Ju keni marë dhe 57 dekorata si instrumentist, si ndjeni me këto qmime? Për mua një knashti e madhe, që një shteti në ka nëru, në ka nëru me ljeta, me dekorata, me ljetra. Ka me një thije mas dure, të 70 vjetë të funit, si dhe mos e ma fërklori. Nuk ka interes shumë të madhe për fërklori, fatkisht si e madhe për shtetin të që do t'jape. Jo ki shtetë, po në përpara të ti në 30 vjetët pak interes ka pas për le. Për gjithë të vjekla që përdojme për amatorët e për artistët e. Ja dhe në ma për qëllenës, ja dhe në muzikës të lavas. Komi shqiptarë të folklorë, komi shqiptarë të balada, do kam një pike, do kam lule, do kam zambakut. Të i kërkën komi shqiptarë që të ashtu, jo kënë talavajet që nuk marë gjanëve kështë shamat edhe jepër për i tëtë, vjen një firën sponsorizën, ku se përfrektojnë për festivalin e Gjirokasës, sponsorizën 500.000-500.000 lekë, asë i lekë tjetë mua. Shumë e vërtet duhet këtë më shumë vëmëndje folklori shqiptarë, se ka shumë vlera. Pa tjetër, pa tjetër. U falenderoj shumë si televizor, si vizion plus, që mua të këtë intervjistë dhe televizorët tjerë. Po televizorët tjerë asë njëherë nuk ka marrë vetëm një hirë një rralë që karë në ka po një emision të shpia, asë njëherë nuk kanë marrë me po një emision në radio televizorët shqiptarë. Të shqyqarë shtë 50 vjetë që valim në asë në shtë vekla. Kam shumë vërti dhe kritika, si të mos e ma për ato regjizorët e punk, si në shkojnë, si mos shqoqatën, prapë. Po se pra artistët për njëherë nuk vinë farë më interesuat, si patë zamore me qysh. Si bat firli, si bat bilbili, si bat kemi tim zogut, si luhëm të këmbon, të këmbon të lërmishme, të të intonuar me bilbilin, dhe mi kam bëha bilbilin që të intonuar me këmbon. E kuptoj shumë mirë edhe revoltën tua, e shumë normale që duhet kthehet vëmendja tek arti i vërtet. Megjithatë unë do doja, zoti Gjovalin, të vazhdojmë të flasim pak për jetën tuaj që është e bukur, ju jeni dedikuar një zanati shumë të bukur. Cili ka qenë instrumenti i parë që keni zgjedhur, nëse e kujtoni? Instrumenti i parë ka qenë fylli. Ka qenë fylli. Po. Me këta kam shku për herë të parë, në 75, në 74 kam shku. Kam marrë pjesë në festën e rapës, ishte festa shtërimi i fretit. Kam lujti pjesë, më ka dhanë në ushiti pjesën e kam lujt, edhe njësët më ka caktu, më ka fëtë në rkesët madhe. I përkësej gjithë ato artista pukjanë që kanë përnu me në ushitin, përkësej koreografin e zëhuzhe që në ka dështë, në ka nëru, në ka respektu familjerisht, përkësej regjizojnë e malë, fërnë bukën, falderoj gjithë po kjantë dhe ju urej shnet, lumëturi, begatin të në këtë mujtë Ramazanit.
Zoti Gjovalin, flasim pak edhe për njerëzit që ju kanë frymëzuar. Në fakt, ka qenë duhe shytja i që ju ka frymëzuar në jetën tuaj? Në shytja ka qenë profesori imi dhe profesori 104 artistët në ansamblit popullor Puka. Artistët, qitë artistët që i ka kalu në përdojnë u shytit duke mësu, janë muj 4500 artistët në rrëthin e Pukës. Si nuk jetojnë, ashtë instrumentisti, ndjes pas, dhejt pas Franzeti, që ka qenë instrumentiste, ka qenë me rkesën në Ushqitit, ka dhejtu 20 sa vjetë në ndajtimin në Ushqitit, ka dhejtu Franzeti, rkesën e Pukës. Eshtë këngëtari një këngëtare, si nuk jetën ma, respekt dhe miljohje për një këngëtare. Eshtë në gjinë nga i balja Pukës, si nuk jetën, ka qenë te për instrumentiste dhe ka pronë valën e zogët. Ka pronë shumë materiale. Zotin Gjovalin, vinë brezat të reja të mësojnë zanatin? Respektoj dojdusin e rkesës Pukës, pjetën i mani. Dhe këtë 20 vjetë këtë dojdu në rkesën e Pukës, pjetën i mani, së dojdu leshi, pjetën i gjega. Milazim Aslani me topan me tare, Bestik Hajgjia me ritëm, i vetëmi instrumentisht që mbojnë ritmi që është talent i rralë që i rkesën e Pukës, nuk kjena pasë që të bëjmë pata. Vjenë këtë i gjeda, këngëtar, këngëtar, kina fanë gjokë në Amerikë, një këngëtar i shkëllqishëm, Zoj Pali, Dava Gjergji, Vitor Rusha, kalim nga Gjiri Pukës, nga Kaboki Pukës, është një Ervin Gjega, instrumentist të epe i talentum, mirë është dhe i madhë. Një ndëpërtim me shqeteli, me bilbila, me qitha veglet fërbërike. E shumë të tjerë, se nuk kemi shumë kohë që të t'i përmëndim të gjithë. Zotin Gjovalin, nëse mund të luani diçka të shpejt... Me të gjithë të artista kanë kalun dhe përmes dorës artisti popit. E kuptoj. Zotin Gjovalin, më dëgjoni? Zotin Gjovalin, do dhe që të mbyllim intervjisen me diçka që ju do përzidhin tani të luani, diçka të shpejt. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Më përshëndetje, fala. Urdhro? Përshëndes familjen time. Patjetër. Më kanë lënë dhe më kanë bërë të mësuar si Gjovalin Ndreca, ti jemi ti që jam, të merret me këto aktivitete, të shërbej atë dhell dhe komit, faleminderit gjelët e mi që kam jashtë shtetit, faleminderit vajzat e mia dhe gruan time të nderuara. Ishte kënaqësi zoti Gjovalin, ishte vërtet kënaqësi. Shumë suksese tani. Faleminderit edhe suksese edhe ju. Shumë faleminderit për intervistën që marrëm. Ju lutem. Mirupafshim, faleminderit. Faleminderit, mirupafshim. Mirë, do të shkëputemi në publicitet, shihemi pas pak.